shkoqe veqira që duhet që prindrit të mundohen të ajopin është sjellja e mirë në mes tyre. Sjellja e mirë në mes babas edhe në mes nënës. Normalisht që prindrit duhet që të mundohen që njëri tjetrin të respektojnë, sepse kjo për fëmijët është shumë e rëndësishme. Kur fëmija shef mëshirën në mes prindërve, shef dashuri, shef urtësi dhe burtësi, kjo ndikon shpirtat e tyre, stabilitet. Fëmija është më stabil. Fëmija normalisht do të marrë çrregullime shpirtërore kur i shef prindërit duke pas mos marrveshje njëri me tjetrin. Duke e rre prindi nonën ose nona duke ia kthyr fjalë do thot prindi duke mos e respektuar. Kjo për fëmijën është shkatrim për moralin e tij dhe për brendësinë e tij. Kur fëmija e shef që prindi nuk e respekton nonën, e nënshmon. Edhe ja nënshmon asaj nderin, ja nënshmon asaj do thot karakterin, atëherë fëmija do ta urrejë prindin e tij dhe nuk do ta respektojë nonën e tij. Fëmija në këtë rast prish, shkatrohet. Kur e shef fëmija, veçanti nona, veçanti vajza, që nona e saj nuk e respekton babën e vet, këtë karakter do ta mbjellë në shpirtin e saj. Nëse një fëmijë e ka pa nonën e saj duke vepruar ashtu, ai do të respekt, ai do ta veprojë njëjtën gjë me lenin Allahut me burrin e saj. Kjo nuk do të thotë që është rregulli i përgjithshëm. Mirë, po ka shumë raste ku kjo ka qenë shkaku kryesor që vajza nuk ka pa se si duhet që të edukohet ose si duhet që të respektohet burri sepse nuk e ka pa këtë gjë te nona e saj. Edhe njëta vlen për atë person që e ka pa prindin duke e rre nonën vazhdimsi. Ai mendon që et forma edukimi të gruas është në këtë formë rrahja e saj. Madje ka përmetor çudi prej vajzave që mendojnë se ajo duhet që të rrehet patjetër sepse në këtë formë edukohet vajza, sepse ajo nuk ka po ndryshe metod edukimi përveç se këtë lloj edukimi që e ka po te prindi i saj. Baba e ka rrinë nonën vazhdimsi dhe pastaj vajza mendon që edhe nesër kur shkojë te burri i saj, kur gabon burri duhet për me rrehet patjetër sepse në këtë formë do të edukohet ajo. Dhe e pranon dhe thot duhet patjetër femra që të rrihet. Ama kjo nuk është e drejtë. Islami nuk na mëson kështu. Dhe ky nuk është Islam. Pejgamberi Allahut nuk ka rre dora e tij, nuk ka prek. Grua nuk ka rre asnjë prej grave të tij. E do thotë që ky lloj i edukimit është i gabueshëm. Dhe këto pamje janë shumë dëmshme për fenë e fëmisë dhe për rritjen e tij më të qeshme. Shumica e destabilizimit ose destabilizimeve shpirtërore të fëmijët, shkak ka qenë mos marrveshja mes prindërve. Dhe ndarjet e tyre dhe problemi që i ka njëri me tjetrin. E kur prindërit shfaqin stabilitet familje, shfaqin dashuri, mesjellje, dashamirësi, me lenin Allahut ke për me pasje fëmija, do të rritet stabil. Burri do të edukoj gruan e ti, në darman dhe vajza do të respektoj burrin e saj. Për ndryshe, ma vonë ke për me pasje gjitha ato defekte që ne sot i shohmi, në mesin tonë.